Përshëndetje. Gëzuar Bajramin të gjithëve dhe gëzuar edhe ditëlindjen të gjithë atyre që kanë lindur tek shenja e dashur, duke qenë se tashmë kemi filluar. Okej. Shenja e Virgjëreshës. Gjatë kësaj jave për shenjën e Virgjëreshës në përgjithësi kemi tashmë ndikime pozitive. Në përgjithësi të gjitha planetet janë në favorin tuaj. Kemi disa vendosje të cilat ju mbështesin vërtet shumë, si për shembull kemi shumë vendosje tek shenjat e Peshqit, të cilët rregullojnë në mënyrë të dukshme të gjitha marrëdhëniet sentimentale, partneritetet. Sidomos brenda martesave, në qoftë se kemi pasur deri në këto momente probleme, ose në qoftë se nuk kemi ditur se si ta kuptojmë mirë tjetër, nuk kemi gjetur të gjë të përbashkët, në këto momente kemi këtë aftësi, sepse jemi edhe më intuitiv dhe jemi shumë më tepër empatik, dhe jo vetëm ne, edhe partneri janë. Mbi të gjitha, për shenjën e Virgjëreshës në këto momente, nga të gjitha bashkëpunimet marrin të mira materiale vërtet shumë të mira. Kemi aftësi vërtet shumë të mëdha që të piketojmë se cilët janë punët që ne na arrisin shumë më tepër dhe që na sillen të mira materiale më të mira, dhe dimë edhe shumë mirë se me këtë bashkëpunojmë. Kemi një përveç intuitës kemi dhe logjikën, e cila është shumë efikase në këto momente, dhe shikojmë botën të plot në këto momente, sepse edhe Mërkuri është vendosur tek shenja e Peshqve dhe na i detyron këtë si gjë. Ndërkohë që për sa i përket socializimit, vazhdojmë që të jemi në fazën që do t'ju këshilloja me ngurim, duke qenë se nga shoqëria keni një rritje morale vërtet shumë të lartë dhe një mbështetje vërtet shumë të madhe. Madje e njëjta shoqëri mund të ndihmojë edhe vende që të gjeni atë rrugën, në qoftë se ju vetë në disa momente mund të ndjeni të lodhur. Arsyeja që ndjeni të lodhur është sepse keni pasur një periudhë shumë të gjatë me sfida, kështu që detyrimisht për njeriu lodhet. Por lajmi i mirë është që duke filluar që nga e hëna, e tutje, tashmë do të jemi në fazën ku keni mundësi që të akumuloni pasuri. Mjafton që ju të dini se çfarë doni të mbani në jetën tuaj. Në lidhje me shëndetin për shenjën e Virgjëreshës, në këtë moment jemi futur në një fazë më pozitive. Periudha kur kishit probleme me shëndetin tashmë ka mbaruar, për fat të mirë jemi futur në fazën që jeni më pozitiv. Këshillimi do të ishte vërtet që të fokusoheni tek bashkëpunimet në këtë moment edhe për të krijuar relata më të shëndetshme, në qoftë se e ndjeni të nevojshme, do t'ju këshilloj që të merrni edhe ndihmë nga familjarët tuaj, por përgjithsisht për ju në këtë moment ndihma më e madhe vjen në përgjithësi nga shoqëria, prandaj të socializoni është shumë më e rëndësishme. Okej. Shumë faleminderit, respekt edhe juve. Vërtet shumë faleminderit që më ndiqni. Përsëris, si gjithmonë, është një privilegj vërtet shumë i madh, jam vërtet shumë e lumtur që më keni dhënë këtë mundësi. Shumë faleminderit edhe një herë dhe shihemi përsëri ditën e hënë. Tafshim.